Tërheqja nga gara për kreun e bashkisë të lejës në zgjedhjet e 14 majit ka qenë një vendim politik me vlera euroatlantike. Kështu shprehet Sander Marku, i cili vendosi të mos jetë pjesë e garës për zgjedhjet vendore, por ftoi qytetarët që të votojnë Partinë Demokratike, pasi lista e kësaj force politike në këshillin bashkiak është dinjitoze me njerëz me integritet të lartë profesional dhe moral. Ne tani plotësuam procedurat, kemi bërë një listë antarëve të këshillit bashkiak të, për e themi, parlamentit lejës, me 21 antarë, njerëz me dinjitet, me moral, me profesionalizëm, me përfaqësi të qytetit lejës, të rrethit lejës, edhe ne do t'i ftojmë demokratët e partisë demokratike, antarët e saj, qoftë edhe qytetarët, që të votojnë antarët e këshillit bashkiak, partinë demokratike, që bashkia lejës, bugjeti i saj të shkojë tek qytetarët, shkojë aty ku ka nevojë qyteti jonë. Partia Demokratike në Lezhë do ta përqendroj fushatën vetëm tek Këshilli Bashkiak dhe nuk do të mbështesë kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë, i cili garon me siglen e Partisë së Lirisë së Ilirmetës, thot Marku. Ne votojmë Partinë Demokratike, individët të cilët janë në sigla të partive që nuk njihen nga Partia Demokratike, ne do ndjekim qëndrimin zyrtar të Partisë Demokratike të Republikës Shqipërisë. Koha do ta vërtetoj këtë mesazh që po ndaj me ju dhe uroj që të vinë ditë më të mira për banorët e Lezhës, për shqiptarët dhe mbar kombin tonë. Bashkia Lezhës do të ketë dy kandidat në zgjedhjet vendore të 14 majit, Pierre Ndreu në Partisë Socialiste dhe Pashë Gjonin të koalicionit Bashk Fitojmë.